Falim këtë pjesë, vetëm me kujdes jam pak të rëshqitës me platë. Kjo e premte në mbledhjet tokë në këtë moment të veçantë, kur po i rikthejmë ferizajt veprimtarin adetar, heroin e Kosovës, po e kthejmë në bronz e të pavdekshëm, bashkë me veprën e lavdin e ti, bashkë qytetarin tonë Recep Halimi. Bacin Recep e njohën brezat të shumët, e njohën e bashkëpunuan brezat që bën luftën për çlirim, e njohën e bashkëvepruan brezat që sollën ndirin. A ishte qëndrestari i vërtet, a ishte i pathyshmi e i palëkundëri në përpjekjen tonë kolektive për lirin. A ishte emër i përveçëm duke spikator me të gjitha në rrezet e saj, a dhe dashuria, sakrifica, përpjekja e pandalshme për liri. Baca Recep u lindë në një familje me vlera të dalluara detare. Sfidat e jetës e detyruan që me shtatin e ti një mak, ti përvishej heret punës e po kështu edhe veprimtaris adetare. A ishte i pasur në shpirtin e përpjekin e ti, në ëndrën që për dekada rriti bashkë me moshën e ti, ishte liria e shtrejta dhe shejta në rreze drite që nuk dali për asnjë qast vrapin e ti. Recep Halimi ishte veprimtar i orëve të para për lirin e Kosovës. Ishte e mbetet referencë sakrifice e përkushtimi e emri ti, gjërsa sot po përjetësohet në bronz për brezat e sotëm e trashëm, shkëmb i fuqishëm si forca e ti, vizioni e pathyshmëria e ti. Zonja dhe zotrin, është nderi veçantë për ferizajn e ferizajasit, ta kemi më pranë sot e sot jetë jeta, portretin e ti, pjedestalin nga kush përfaqet shëmbëltyra e adetashërisë mishëruar me emrin e ti. Recep Halimi ishte që në vëzhli i brumosur me i detë e lirisë, rritur në një familje me traditë adetare, mos pajtues i ashpër me regjimet pushtuese. Vuajtja ishte shkolla e ti, ditët qeli e ngrysi duke përkundur që në rinin e hershme ëndrën e liris. A ishte mes bashkëdhëtarve edhe në mërgjim, mes veprimtarve të shuar
që ndonë se larg nga vetlindja me peshen e malit që mërgimi bart ishte gjithnjë në levizje, gjithmonë në bal, gjithëherë i gatshëm, sy pa trembur, para gjdo sakrifice për lirin e Kosovës. Baca Recep ishte edhe pasionant i fjallës të shkruar, i librit, i gazetave, revistave kulturore, që si një misionar i rral mes nesh, i shpërndau ato për breza të shumta në mërgim. Dashur bashkëveprimtar, bashkë luftar, invalid luftës, komandante drejtues të ushtrive të shërimtare, familje të dëshmorve, dashura familje Ali. Nderuar kryetari komunës Ferizaj, me këtë akt që ju bëni si zgjedhur i këtij populli, ju nderoni vetëm Ferizajin, por të gjithë shqiptarët, nga do që janë e që jetoni në pushtin. Recep Alimi nuk i takon vetëm Ferizajit as Kosovës, sepse ka qënë një veprimtar i cili nuk kurseu as jetë, as djerës në shërbim të shlirimit të shqiptarëve, në shërbim të shlirimit Kosovës. Për detaje, folje Mrush Gjemali. Recep Alimi ka qenë në frymëzim për ne si gjenerat më e re. Ka qenë një shembull frymëzimi për ne, po edhe ai i qeshte nuri kur dëgjonte, lexonte për veprimtarit konkrete që bëheshën nga Lëvizja Popullore e Kosovës, nga aktivistët e saj. Nuk ka vend tubimi e proteste që në emër e në adres të bacit rrëq nuk jam bëhë kërkesa. Nuk ka aktivitet e propagandë që bëheshte kundër pushtuesit që të mos ishte bacarit. Prandaj, i nderuar kryetari i komunës së Ferizajit bashkë me gjithë drejtuesit, si këshilli, nën kryetari i komunës, keni bërë një vepër në përkujtim të njerëzve që dhanë shumë e shumë për Shqiptari e për Kosovë. Lavdi Basarec, lavdi të gjithë të rëndët për liri. Faleminderit shumë. Po një moment shumë i rëndësishëm dhe shumë e peshë që jemi sot këtu dhe zbuluam një busti një i shumë veçantë. Ata që kanë qenë shumë afër ti e thanë në bazë të fakteve dhe argumenteve se kush ka qenë regja. Po, mua duhet të them që sot jemi mbledhur për të nderuar një burrë të madh, një luftar të paepur për lirinë e Kosovës. Njeriu i cili ishte pjesë vitale e të gjitha organizatave adetare të kohës, që nga levizjet e hershme e deri te ushtrit e lavdishme shenjtare. Thotë Reza ka qenë pjesë
qenësore e gjitha këtyre zhvillimeve. Dhe jo rastësisht prezidenca e ka shpallur herat Kosovës, sepse veç natyre që e kanë merituar më së shumti, të jenë herat Kosovës është pasareq. Zbulimi i bustit që bëm pak më parë, të ti simbolizon përjetësimin njerim që përkushtoj jetën çështjes kombëtare, njerim që kur nuk u dorëzua për ballë të gjitha vështërsive. Regja ka qenë një njeri krejt i veçantë dhe njeri shumë specifik. Njeri që kur të që e ka njoftë dhe kur të ka qëndruar me te, e ka pas një qëndrim konstant dhe të qartë. Ato që fare ta dhe e mërush i marët. Edhe para vitit 94, edhe vitin 84, kur unë e kam njoftë dhe e kam taku dhe kam nejtë me te, edhe më vanë, a e ka pas një qëndrim, që pa luftë e armatosur liria, dhe atëherë kemë besuar gjithë që i vetë një projekt për mes luftës armatosur bashkimi kombëtar, nuk arrijet. Dhe nuk i ka pas vetëm fjalë, po i ka pas angazhim dhe përkushtim konstant. Anë përshëndetje të veçantë për kryetarin e komunës, zotin Agim Aliu, i cili dhe të ka tregu një kujdes të veçantë për figurën e Papës së Rregjë, po dhe për ne si familje. Në këtë rast, një përshëndetje të veçantë shkon edhe për familjet e dëshmorëve, për invalidët e luftës, veterant e UÇK-s. Ndërsa për shokët e Babës së Rregjë, për bashkëveprimtarët e Babës së Rregjë, atë që është në këtë rast, në mesin tonë, lideri shqiptarëve të Maqedonisë, zotit Ali Ahmeti dhe gjithë ju të tjerëve, atë nga zemra, atë dhe nga shpirti, ju urojt gjithat mirat, ju urojt ju që ju të keni dhe të jetë gjatë, keni angazhime të më të utjeshme në proceset të cilët ju i keni nisë dhe në proceset të cilat të besoj që do t'i përfundoni ndershëm. Atë të pranishëm, atë në emën të familjes Halimi, ju falënderoj që keni gjithë kohë, që t'jeni pjesë e këti manifestimi, t'jeni pjesë e këti gëzimi, atë nga këtu do të uroj që të shihemi për të mira dhe gëzime tjera vera. Faleminderit shumë. E lutë Gafurin dhe Regje i Vërdemën që ta shpalosin të shohin që ka kemi sill ne. Diçka të vogël, por e kemi sill.